Fryje Lano, fryje, fryje Lano tallambacin. O Lano, e maj men një ditë ku isha me i lokal, piva i tallambac, më vari karin, s'kishte ku të shkote më. O igër e pau kari bojne i rizet atje qifsha tallambacin kto jan vari karin për qerot. Me rop shpie harxho lekët kot o burr, me 5000 lek merri së që ashtu gjithë ditën. Pi i cigare n'drek, i cigare n'dark edhe i cigare n'dark prap. O ti Pablo Escobari ku e merr me 5000 lek tre cigare se i qive rob s'do del levërdia. Po mirë mër plak se bi fjala se mund të bosh tre spine. O çuna, o çuna, ju e keni porosit këtë tallambacin e madhe, se qia rob kam gjithë ditën dhe kjo lagja. Hajde pra gjaje se ke 3 orë sikur po vjen nga Kina. Nga Kina ka ardhë mër cop kari se në Ali Express e porositëm. Ja dhe tallambacin ta sodhëm gjaje tashi ku ta vejmë. A ju lumt roçka more çuna, ju lumt roçka. Po tani qa do bëjmë Xhaxhi Petrit? Tani do ikim të marrë gjaja makinën edhe do ikim të shim pidh ke masazhet të knoqena me që kena bo gjithë këto punë sot jena lo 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 t'i fusim dhe i masazh për qef të karit miku im, do knoqena.